Донтовиот модел е начин на пресметување на пратеничките... Модели Донтит është метод për логаритјен е мандатеве на венде ќе организојн згедје си па системит пропорционал. Në një farë mënyre, ки модел сигурон ќе партите мада të фитојн më shumë мандате dhe shdoher kur partit më të vogla politike ќе nuk фитојн votat e nevojshme për të pasur një mandat, të njëjtat u shpërndan partive të mada. Për shembul, në të gjitha 6 njësi zgjedhore, mesatarisht në zgjedhje votojnë për afërsisht nga 180.000 votues për 20 mandate. Nëse do të shpërndaheshin në mënyrë të barabart, për çdo mandat do të duheshin 9.000 vota. Megjithatë ndodh që në njësi zgjedhore, partitë e vogla politike që marrin nga 6.000, 5.000 ose 3.000 vota, së bashku të peshojnë rreth 30.000 votues. Pavarësisht kësaj, këto parti të vogla nuk mund të fitojnë asnjë mandat. Si pasojë e kësaj, 30.000 vota materializohen në mandate për partitë e mëdha në njësitë përkatëse. Partia politike e cila ka marrë më shumë vota në një njësi zgjedhore, merr edhe një mandat më shumë, ose maksimum 2 mandate, kurse partia tjetër që fiton numër më të madh të votave të mbetura, gjithashtu merr një mandat më shumë nga ajo që do të fitonte sikur të kishte ndarje të barabartë të votave.